Përshëndetje të ndërruar telespektatorë, jemi së bashku me intervistën e radhës zgjedhore në ekranin e servisit publik. Prej 24 qershor deri më 12 korrik do të zhvillohet fushata zgjedhore parlamentare. Agjencia për shërbime audio dhe audiovizuele për këto zgjedhje do të bëjë monitorim intensiv të mbulimit mediatik. Për rolin e mediave, servisin publik, reklamimin politik, raportimi, respektimin e standardeve gazetareske si dhe për sankcione, do të bisedojmë me antarin e këshillit të agjencisë mediave, Selver Ajdini. Mirë se takohemi, zotëri Ajdini. Mirë se vini. Si thashë dhe pak më parë, prej 24 qershor deri më 12 korrik do zhvillohet ose zhvillohet fushata zgjedhore parlamentare. Më tregoni fillimisht se si e vlerësoni gjendjen e mediave gjatë periudhës zgjedhore. Ajo që aktualisht është duke monitoruar Agjencia për Media ka të bëjë me metodologjinë për prezentim mediatik, e cila monitorimin e përfshin në tri faza: fazën parazgjedhore, gjatë fushatës dhe gjatë heshtjes zgjedhore. Ajo që aktualisht është duke u pasur si mungesë tek mediat është gjatë emisioneve debative. Nuk thirën të gjithë kandidatët që janë të regjistruar në listat zgjedhore, gjithashtu edhe ato 6 listat të regjistruar në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Deri më tani, agjencia nuk ka shqiptuar asnjë dënim, sepse aty ku vërehen më së shumë të lëshime, ka të bëjë me limitet që të reklamimit të paguar politik. A keni kërkuar për... Gjendja deri diku mund të themi që është në rregull. A keni kërkuar përgjigje pse nuk i ftojnë të gjithë kandidatët? Tani, duke pas parasysh... I keni fjalën për bartës të listave dhe kështu me radhë? Edhe bartës të listave, edhe 6 listat e regjistruara në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, apo listat e verifikuara. Një pjesë e medjave, ndoshta mund të kenë si arsye situatën me COVID-19, disa për çështje subjektive, ose për anime politike, kryesoreja nuk janë tëftuar të gjithë kandidatët që janë që prezentojnë në pjesëmarrjen e subjekteve politike. Me që se përmendet animet politike, sa respektohen standardet gazetareske gjatë fushatës zgjedhore? Kryesisht mediat deri më tani mund të themi që gati thuaj se 20 ca vite përvojë pune, pak a shumë i njohin edhe rregullat e lojës, e din ligjin për media, ligjin për shërbime mediatike audio dhe audiovizuele, e din rregullat e gazetarisë profesionale, duhet të jenë objektive, të paanshme dhe të paraqesin pasqyrën reale në shtet. E din, po mirë, po nuk i ftojnë. Tash kësaj radhe, duke pasur parasysh që në zgjedhjet parlamentare duhet të jetë parasysh të respektohet standardi i proporcionalitetit, që si obligim del për gjitha mediat, si ato në nivel shtetëror, rajonal dhe lokal. Disa arsye të uan për mungesë kushtesh ndoshta, por edhe ka raste kur edhe musafirët diku nuk prezentojnë, por ajo duhet të jetë e precizuar se musafiri i ftuar për shkaqe objektive ose subjektive nuk merë pjesë në emisionin eftu. Kemi të tilë që nuk vinë në për debate. Tani të sublimojme, ka pasur ose jo shkelje të regulave dhe standardeve gazetareske në përgjithësi, dhe më thonë gjatë fushatës, kësaj periudhe të fushatës zgjedhore në për media, dhe nëse po të cilat mediat kine vërejtë këtë shkelje? Ajo të cilën ne aktualisht e monitorojnë, ka të bojnë me limitet e paguara politike. Aty ku bojnë shkeljet më të mdhaja, ndonjerë edhe nga dëshirat theme, ose nga, ndonjëherë edhe nga mosdia. Ndjerim tani, te kjo pjesë nuk kemi ndonjë varetje, shkelet ka të bojnë me standardet profesionale, diku mund t'jen të një anshme, t'jen ndoshta edhe diskriminuese, mos ta përmendi fjallin duke të rënd, po me gjitha të vërejet që është ka dhe lajme tendenciozë, si do mos dhe edicione në lajme. Për cilat media? Kësaj rrëve do të kursehem, sigurisht që standardi i balancit nuk mund nëziret për një dit ose dy, por komplet standardi i balancit duhet të sublimohet në deri në fund të fushatës. Deri më tani, dihen mediat të cilat nuk janë duke respektuar këtë standart. Në fund të zgjedhjeve, kjo do të analizohet, sepse
në atë formë bëhet edhe monitoring. Qartë, e di se keni shumë punë, po ditë më herët informuat se disa radiodifuzer kanë bërë shkelje duke emituar programin e paguar politik me fëmijë. Si paraqitet tani gjendja? A i përmison gabimet ajo? Ne gjatë gjithë kohës jemi në link me mediat dhe i informojmë për herë të parë nëse kanë bërë ndonjë shkelje. Në bazë të nenit 76 paragrafi 3 të ligjit për zgjedhjet ose siç njihet kodit zgjedhor, është ndaluar që në fushat apo në spotet propaganduese të fushatës të marrin pjesë të mitur ose fëmijë. Që dje ka filluar domethënë një monitorim edhe më konciz, edhe janë informuar mediat që prej ditës së djeshme që i bie një korrik për çdo shkelje do të ngrihet ak pa di për kundërvajtje. Deri tani s'keni pasur një gjobitje? Nuk kemi pasur gjobitje. Deri tani jo. Më falni që ndry. Për sa media bëhet fjalë, për sa televizione që nuk e kanë respektuar këtë? Ka disa televizione, po them, ka edhe më shumë, ndoshta, ka edhe më shumë, po kjo mbetet shifet prej dje e ditëve të ardhshme. Ata që nuk e respektojnë, do të ngritet akt padik për kundërvajtje. Po si ka mundësi të ndodhë kjo gjë, zotëri Ajdini? A i keni informuar në kohë të gjitha radiodifuzerët për detyrimet që kanë në lidhje me fushatën zgjedhore? Jo, radiodifuzerët që në thuaj se në 10 prill më herët, do të thonë në momentin kur është dashur të dorëzojnë listat e edhe çmimorët në Komisionin Shtetor Zgjedhor, qysh në atë kohë i kemi informuar për rregullat për metodologjinë për monitorim, limitet për program paguar politik, ndalesat që parashifen në bazë të ligjit për media dhe ligjit për shërbime mediatike audio dhe audiovizive. Janë informuar se gazetarët të cilët do të jenë pjesëmarrës në fushatën e ndonjë subjekti caktuar pjesëmarrës në zgjedhjet parlamentare, duhet të pushojnë vendin e punës përderisa mbarojnë zgjedhjet. Sigurisht që një nga shkeljet më të mëdha që mund të bëjnë mediat është edhe pjesëmarrja e fëmijëve apo të miturve në i dinë të gjitha, janë të informuar? Sigurisht që po. Po, tash e bëjnë me vedi ose pa vedi dhe shofin. Sa radio dhe televizione monitorohen gjithse nga agjencia për media aktualisht? Për dalim nga periudha para zgjedhore, ku monitoroheshin 10 mediat, servisi publik me 2 televizionet dhe një radio dhe 7 televizionet të cilat në bazë të parametrave të mirë të caktuar ose shikueshmërisë që kanë mbi 1.5%, gjithsej kanë qenë të monitoruar 10 media në nivel shtetëror. Aktualisht monitorohen thuajse të gjitha mediat që janë të regjistruara në listën zgjedhore të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Numri sa është? Numri thuajse është diku 95% të mediave. Çfarë aktivitete përveç kësaj po ndërmerr Agjencia për Shërbime Audio dhe Audiovizuale ose çfarë saktësisht bëni tani në aktualisht në këtë moment? Agjencia përveç përgatitjeve tekniko-teknologjike e ka shtuar edhe numrin e të punësuarve të përkohshëm, të cilët do t'i kushtojnë si më të mëdha çështjes së monitorimit, informohen për çdo ndryshim ose përkujtohen për gjitha ato rregullat të cilat duhet t'i respektojnë gjatë fushatës. Ajo që më së tepërmi gabohet, po e përsëris për të disa herë, është që kanë të bëjnë me limitet. Aty bëhen shkeljet më të mëdha dhe normalisht agjencia i përkëndon dhe gjithë kësaj kohë se çfarë duhet të bëjnë, si duhet të shanohet në ekran në program i paguar politik, kush është porositësi e tjera e tjera. Si duhet bërë mbulimi mediatik për zgjedhjet e 15 korrikut? Mediat duhet të respektojnë metodologjinë për monitorim mediatik, duhet të respektojnë limitet për program paguar politik, gjithashtu kanë të bëjnë edhe me raportet të cilat kësaj radhe janë punë shtes, është një lojë ndërmjetësuese e agjencia e cila duhet i verifikoj raportet dhe media planet, po ashtu edhe kontratat që pastaj duhet të dërgohen në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Në këtë drejtim, mendoj që aktiviteti i agjencisë është i jashtëzakonshëm dhe jemi të stëngarkuar me punë, sidomos shërbimet profesionale. Medjave u mbetet vetëm të respektojnë rregullat, duke përfshirë
ligjin për shërbime mediatike audio dhe audiovizive. Gjithashtu, ka dhe ndalesa sakto përcaktuara që kanë të bojnë me nenin 61, ku duhet të respektuar standardet profesionale nga gazetareske. Sa duhet të jetë minutazhi lejuar i partive politike në për mediat elektronike? Minutazhi aktualisht pasi u pranë në dy akt vendime nga ana e qeverisë dhe u ndryshua limiti për reklamim të paguar politik, por partit që përfshin pushtetin, ose partit të regjistruara në listën gjedhore si partit që përbëjnë pushtetin, ju takojnë 6 minuta, dërsa partive opozitare ju takojnë gjithashtu 6 minuta. Dërsa partive tjera dhe listave të verifikuara nga Komisioni Shtetëror Gjedhor, ju takojnë 2 minuta. Dhe me thonë, gjithsejt, përves 16 minutësit propagandistik që kanë për mediat, janë shtuar edhe 16 minuta tjera për program politik. Zotëre, Edini Sidia ju kujtohet se ju pyetje dhe për mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare të caktuara me 10 prill që u anulluan atëherë, se por nuk më dhatë përgjigjet e sakt dhe e dija se do të balafaqoni me problemet vogla të themi, se si do të bëhet ose si u bën darje minutazhit të partive, tani që kemi koalicione mes partive në pushtet dhe atyre në opozit. Draft verzioni për limitet e paguara të reklamimit politik ka qenë në shqyrtim publik pothuajse 3 muaj. As një vërejtje, as një sugjerim nuk ka ardhur nga as një subjekt apo pal e interesuar në procesin zgjedhor. Në momentin kur është aprovuar, kur është miratuar rregullore për limitet e caktuara, apo ozuesi për limitet e caktuara të programit të paguar politik, atëherë kishim palë të cilët mendonin se i është bërë shkelje nga ana e Agjencisë për Shërbime Mediatike audio dhe audiovizive. Ne të njëjtën e kemi nxjerrë në bazë të ligjit për zgjedhjet. A do të thoni se partitë fare nuk kanë qenë të interesuar për metodologjinë? Unë nuk e di ato a kanë qenë të interesuara, kryesorja në shqyrtim publik ka qenë 3 muaj udhëzuesi për limitet dhe reklamimin e paguar politik. Në momentin kur ne nxorëm dhe emiratuam udhëzuesin, atëherë dolën në sipërfaqe pakënaqësitë e disa subjekteve. Po, pikërisht për këto do ju pyes. A u ngatrua diçka me minutazhin e lejuar të partisë Besa? Përsa i përket agjencisë, kujtoj që jo, dhe jam i bindur se jo, sepse ne respektuam ligjin. E respektuam ligjin, ajo që i takon të LSDM-s dhe koalicionit Mundemi, edhe aktualisht betet e njëtë. LSDM dhe Besa që garon në këto zgjedhje, drejt për det ju akuzuan se i keni dhënë minutazhin e tyre në VMRO-s, a është e vërtet kjo që? Për kundra zi, subjektet që përfshin tani pushtetin, dhe më thonë lista LSDM dhe koalicionit Mundemi, i ka 3 minuta. BDI ka 3 minuta. Ndërsa, opozita që normalisht do të kishte 6 minuta, VMRO dhe koalicioni Ripërtritja kanë mundësi të kenë vetëm 3 minuta. Po pësi ju akuzuan? Atëherë akuzuan, sepse në rastin e parë, qeveria solli vendim që të keshin nga 4 minuta partit në pushtet dhe 4 minuta partit në opozit. Tani, kjo kohë ushtua, që tani du me thonë partit në pushtet kanë 6 minuta, partit opozitare kanë 6 minuta. Mirë po, të 6 minutat e partive në pushtet, ekskluzivisht mund të shfrytëzohet minutazhi njërës partijë, dhe bje fjale nëse LSDM nuk merë pjesë në një media të caktuar, atëherë minutazhin e saj mund t'ja lejoj ekskluzivisht me leje në LSDM-s mund t'ja lejoj BDI-s, ose BDI-a mund t'ja lejoj LSDM-s. Ndërsa, të rasti i partive opozitare, VMRO nuk ka mundësi kujt i kërkoj, as kujt i japë 3 minuta tjerë. VMRO dhe koalicioni Ripërtritja ka 3 minuta. Në këtë drejtim, nga ana tjetër, për herë të parë, nëse nuk ka bëjë, Agjencia për Shërbime Audio dhe Audiovizuele ka thënë se keni pas presionin nga koalicioni Mundemi, dhe pyetja është ndaluan këto presione, qoftë nga koalicioni Mundemi ose nga ndonjë subjekt tjetër. A keni presione, zotë Rajdini? Aktualisht them që jo, sepse kjo çështje u rregullua, kjo u rregullua me akt vendimin e qeverisë. Nëse i kanë patur ndonjëra me hile njëra tjetrës, ata kanë mund ta rregullojnë. Me zveti ne funksionojmë mbas të asaj që e thot ligji. Ligji e thot tani që i duhen 6 minuta partive që e përbëjnë pushtetin, 6 minuta partive opozitare, ne ashtu edhe e miratuam rregulloren. Nuk mund të themi që kemi pasur presion klasik. Kanë qenë në ma shumë formë konferencat shtypit këtë june,
Po, me gjithë ato kjo çështje. Po në njoftimin e cilësuat si presion. Po sigurisht nëse thuhet që agjencia po bën shkelje dhe nuk e respekton ligjin, a në të vërtetë është e kundërta, atëherë del që është presion. Për të sqaruar këtë muhabet deri në fund, a kishit ose jo të vështirë të ndani minutazhin e partive politike? Ne nuk e kemi as pak të vështirë. Qeveria sjell vendim në bazë të vendimit ne i edhe minutazhin nga 4 minuta e ngritëm në 6 minuta. Por neve kjo nuk përbën problem. Problem është nëse 12 minuta i kanë për mediat të lejuara për reklamat ndryshme, edhe 14 minuta për reklamin paguar politik, atëherë i bie që 26 minuta mrenda një ore reale të emitohet vetëm reklama dhe propaganda. Atëherë, ku është respektimi i standardit për program të alarmishëm, atëherë dilet nga korniza e lejes të cilën e kanë siguruar për të funksionuar si media. Nuk duhet të plotësohet vetëm standardi politik edhe ekonomik, por edhe standardet e tjera. Si do të përgjigjeni thirrjes të zëvendës kryeministrit për çështje evropiane Bojer Osmani, që ditë më herët e tha që agjencia për media duhet të sigurojë barazi dhe standarde demokratike, këtu duke menduar dhe t'i detironi të themi radiodifuzerët që të ftojnë të gjitha në debate ballafaqëse kandidatin për kryeministër shqiptar, kur do të ftojnë edhe Zoran Zaevi dhe Kristian Mickovski? Si do të përgjigjeni ju? Mediat duhet në radhë parë të respektojnë metodologjinë për prezentim mediatik. Aty është qartësisht e përcaktuar se duhet respektohet parimi i proporcionalitetit. Të gjithë kandidatët dhe listat e verifikuara në Komisionin Shtetëror Zgjedhor duhet të jenë barabartë të përfaqësuara në çdo media. Dhe pavarësisht në çfarë gjuhë media emiton program. Tani si do të detironi ata për shembull të aftojnë në debate ballafaqëse mes Mickovskit dhe Zaevit bashkë të jetë edhe kandidatin për kryeministër shqiptar Nasir Zyberin? Si do të Për dallim nga te kalimi i limiteve, çështja e përfaqësimit apo pjesëmarrjes në për debate nuk mund të verifikohet brenda një dite, nuk mund të bëhet analiza e për një apo dy ditë. Kjo çështje do që deri në fund të shifet sa një media ka pasur balancim gjatë informimit edhe gjatë organizimit të emisioneve të ndryshme debative. Po jemi në mes të fushatës. Po jemi në mes të fushatës, po nuk mund të nxirret akoma një përfundim se cila media nuk e ka respektuar apo e ka respektuar. Nëse tash e tutje respekton dhe arrin balancin, atëherë ndoshta mund të jemi në rregull. Deri tani dihet mediat, ne kemi një ankesë nga Krasi për ballafaqimet mes kandidatëve. Po ajo bën pjesë ke çështja e balancit për informim të drejtë, real, të paanshëm, jo diskriminues, jo tendencios dhe objektiv, edhe çështja e organizimit të debateve dhe emisioneve të ndryshme. Megjithatë, mediat e ruajnë të drejtën e lirë që redaksia të punojë pa presione. Zdredini servisi publik si në ciklet e kaluara zgjedhore dhe tani ka detyre më specifike nga se media tjerë, a mund të tregoni ose të përsërisht se çfarë më saktësisht dhe cilat janë ato detyra që ka servisi publik? Servisi publik për dallim nga mediat e tjera private ka për detyrë se gjithçka që ka të bëjë me votimin dhe bashkëpunimin me Komisionin Shtetëror Zgjedhor, gjithçka të bëjë pa pagesë. Gjithashtu duhet të organizoj emisionet të ndryshme debative me qëllim që shikuesi të formoj bindjet e tij vetanake, dhe më thonë të kryoj bindjet të lirë në bazë të emisioneve dhe edicioneve të lajmeve të cilat dhe të transmitohen në servisin publik. Servisi publik gjithashtu duhet të respektoj nenin 111 që është shumë e rëndësishëm, po ashtu që ka të bëjnë me lirin e mendimit, të gazetarisë profesionale objektive të paanshme, gjatë edicioneve të lajmeve gjithashtu të servisi publik duhet shifet çështja e balancimit se me çfarë toni kanë informuar, ton pozitiv, negativ apo neutral. Si do të monitorohet Radio Televizioni Maqedonisë së Veriut? Gjithashtu është e parapar përsëri po them standardi i balancit ku 30% e në edicionin e lajmeve duhet të përfshihen aktualiteti dhe ngjarje nga vendi bota, 30% nga partitë në pushtet, 30% për partitë opozitore. Gjithashtu vlen të theksohet që 10% që
është i rezervuar për partitë jashtëparlamentare kësaj radhe për herë të parë, është e përcaktuar edhe në kodin zgjedhor, edhe në metodologjinë për prezantim mediatik, 10% në 10% që duhet të përfshijnë edhe kandidatët e pavarur. Meqense e përmendet përqindjen, kur do të hiqet kjo përqindje sepse ballafaqohemi me shumë probleme të përditshme dhe vështërsi, nuk mundemi ku t'i fusim të gjitha lajmet. Jemi detyruar të bëjmë çmos për t'i futur të gjitha në tani te kjo çështje nuk është agjencia ajo e cila i përcakton, ka të bëjë me kodin zgjedhor, tani marrveshja që në kushtet jashtëzakonshme u arrit që në qeveri të mbetet e njëjta, agjencia vetëm e respekton edhe e zbaton ligje. Nëse mundemi edhe një herë të përsërisim se si duhet të jetë mbulimi mediatik i fushatës nga mediat private. Mediat private pak a shumë nuk ndalojnë nga ajo që duhet të bëjnë edhe servisi publik, kanë përgjegjësinë publike mbi gjitha, edhe ata duhet të organizojnë emisionet të ndryshme, por gjatë gjithë kohës duhet të kenë parasysh që të përmbajnë me parimit të proporcionalitetit. Duhet të kenë kujdes gjatë programit paguar politik, në edicionet e tyre të lajmeve të jenë sa më objektive, të jenë të paanshëm, të respektojnë dinjitetin e personalitetit, të ofrojnë mundësinë për përgjigje dhe korrigjime të tjera. Çfarë ndryshime ka kësa radhe me reklamimin e paguar politik për zgjedhjet e 15 korrikut? Kësa radhe, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka përcaktuar një çmimore duke u bazuar në 5 ciklet e fundit, edhe atë nga çmimi mesatar deri te çmimi me ulë. Për mediat elektronike, çmimi mesatar sillet diku 113 denar, ndërsa ai më i ulët diku 12.30 denar. Ndërsa për radiot, çmimi mesatar është diku 42 denar ose 22 denar, ndërsa më i ulët 2 denar. Këtu nëse nuk ka bërë risik sa radhe edhe me limitet e reklamimit politik në për mediat online? Po, edhe ke mediat online edhe apo të ashtë edhe portale. Qfarë shmimore kemi këtu? Shmimore, tani ka limit një subjekt më së shumë të mund të paguaj për një portal 15.000 euro në kundër vlerë në denar, pa me futër tatimin e vlerës së shtuar. Më thomë, gjdo pjesë marës nuk ka të drejtë paguaj më shumë se 15.000 euro. Këtu duhet theksuar se Agjencia e Medjeve nuk bën monitorimin e portaleve, apo? Kujt i referohen këto? Sa portale janë? Të fatkeqësisht, portalet kanë mbetur momentalisht pa mbikëqyrje. Ato të vetë më gjë që u dash të bojnë për të regjistruar në Komisioni Shtetëror Zgjedhor, është janë të regjistruar në Regjistrin Qendror të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të kenë një pronar të adresën ku veprojnë, një redaktor, çmimoren dhe janë pjesë. Për sa portale bëhet fjalë? Tani me ato informata që kam unë, diku unë sa radhe kanë konkuruar 352 portale dhe media online. Nëse nuk jam gabim që është më shumë ka viti i kaluar, edhe në 2020. Diku 152% më shumë se vitin e kaluar. Ka interesim për veçpaqet? Sigurisht që po, ata mendojnë që është momenti për përfituar, mjetet janë të siguruar nga buxheti i shtetit, sigurisht që dikush del fitues në këtë drejtim. Çmimoria është e parashikuar në metodologjinë e re të agjencisë? Çmimoria po, është pa diskutim. Çfarë tjetër parashë? Ajo që për dallim nga metodologjia e kaluar, 10% që u takonte vetëm partive jashtë parlamentare edhe teksova, kjo është futur tani edhe në metodologjinë, edhe pse në metodologjinë e agjencisë ka qenë gjithmonë e potencuar, por në kodin zgjedhor nuk kanë qenë 10% që para parë që të përfshihen edhe kandidatët e pavarur. Nuk ka dhe një ndryshim esencial, më shumë ka të bojnë me ndryshim formal. Më thonë metodologjia pak a shumë është e njëjta sa vite. Rall, kush e din se por është mirë të përsëritet, çfarë parashën nga ana tjetër draft udhëzuesi për konfirmimin e raporteve për emetim të reklamimit të paguar politik? Dhe më thonë, për herë të parë, futet kjo standart ku mediat e kanë për detyrë që përveç marveshës që e nënshkojnë me pjesëmarrësit apo organizatorin në fushatës zgjedhore, në bashkëpunim me Agjencinë për Shërbime Mediatike Audio dhe Audiovizive, ti konfirmojnë listat
e media planeve dhe ato raportet e realizuara. Agencioni pasi të i verifikojnë i dorëzon në Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe 30 ditë pasi të janë dërguara në Komisioni Shtetëror Zgjedhor, Komisioni e bën pagesën ndërkëmbëtare. Të sqarojmë deri në fund se çfarë është ose jo e lejueshme për mediat gjatë kësaj periudhe. Pak a shumë ajo mund të jetë një përmbledhje, gjithçka që mediat e njohin çfarë është e ndaluar që ka të bëjë më tepër me nenin 48, ku kërkohet dhe, ose thirret në rrëzimin e rendit të kushtetues, mos dorim ndërtnik fetar racor e gjinor, kjo është çështja ku më shumë ata duhen të kenë kujdes. Lejohet gjithçka që është e paraparë në metodologjinë, limitet të përcaktuara dhe ajo që së fundmi i është dhënë si angazhim shtesë e agjencisë për mediat që ka të bëjnë me media planet që i ofron subjekti i organizatori i zgjedhjeve. Zotëri Dinif, unë kaq pyetje pata për këtë intervistë zgjedhore, nëse keni diçka për të shtuarë që nuk ju kam pyetur në lidhje me monitorimin, urdhëroni. Këtu mendoj që është e rëndësishme të potencohet se gjatë kësaj krize me cilat u ballafaquan mediat, Agjencia për Shërbime Mediatike Audio dhe Audiovizive vendosi që për mediat private të ndaj diku 73 milion denar, ndërsa për servisin publik 30 milion denar si ndihmë gjatë pandemisë, që i bie të gjitha mediat private që kanë paguar për licencë në vitin 2019 dhe në vitin 2020, ato mjetet që kthehen në mbrapa. Më thonë, rradhë një institucion që ka të bojnë me në sferën ku i ngërtajnë interesat të përbashkëta në këto situatët të vështira të ndimojnë. Edhe pse, ne si agencion, ndoshta, nesër kemë rezikuar që me këto mjete të avem në pikuqe edhe vetë funksionimin tonë në agjenci. Nuk më betë asgjë përveç të ju faleminderoj që ishit pjesë e intervistës zgjedhore në TVMD. Faleminderit. Të nderuar të leshikues, ne këtë e përmbyllim intervistën zgjedhore, bashkë miru pafshim, të njëjtën e ardhshme.